Neve banorët thonë që nuk do marrin pjesë të votime për asnjë subjekt politik. Duke kërcënuar se do të bojkotojnë zgjedhjet lokale të 2023-shit, banorët e largjes 10 Korriku kanë protestuar këtë të hënë kundër Bashkisë së Vlorës. Ata kërkojnë asfaltimin e rrugës Donika Kastrioti. Këtu nuk është investuar asë 100 lek në këtë rrugë. Të gjitha taksit e pagojnë në 18.000 lek në muaj. Lozhvalt i bjenë në 2 km larkë i bjenë kraj i qojnë këtu. Ndryqimin e pagojnë, të gjitha pagojnë, buse, pagojnë për të gënyuar nga gënyuar dhe do vazhdojnë nga gënyuar, nga e ka marrë dorën për të gënyuar. Rruga është e pa asfaltuar dhe pa ndryqim. Situata përkeqësohet në ditë me reshje. Unë vetëm rrugën dua, rruga. Duhet i mbash dyert dritare mbyllur, hapur nuk mbajnë, se gjithë plurin më shkri. Bëhet fjalë për një segment 2 km që nis nga zona e Bishtit të Kaldrëmit deri në brondësi të lagjes 10 Korriku. Rruga u shërben 156 familjeve autoktone të Vlorës.